الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله خير داع إلى ربه بالحكمة والموعظة الحسنة فكنا بفضله خير أمة أخرجت للناس اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين Falëndërimi të konë Allahu të gjellëshanuhu, kryusit absolut të gjithësis. Për të dëshmojmë që është i vetëm në sundim i pashoq, kryus absolutit të gjithave dhe gjithë shka që ndohë dhe zhvillohet në nëcaktimin e ti, a i mbi të gjitha është dominuos. Dëshmi të sinqerë të bëjmë birobin e ti, Muhammedin të birin Abdullahu dhe Aminas të cilin Allahu gjellëshanuhu e zgjodhi dhe bëri vule pejgamberis, pejgamber që ja dërgoj gjithësis në barë, dërges kjo që erdi të kne për plët këshi, lursi dhe mençuri, cilësi këto të cilat kush do që i përqafon, i mundëson vëtë vetës ti që të jetë në mesin e metit më të dashur të Allahu gjellëshanuhu. Salavatet e selamet, bekimet e Allahut për shëndetjet tona, qofshin të derdhura gjithherë mbi shpirtin e Zotëriu ton Muhammed Mustafa alayhi salam, të familjes së tij, të shokëve të tij, të atyre të cilët thrasin sipas thirrjes së tij dhe të mbi mbar ata të cilët jetën e tyre ndërtojnë dhe zbukurojnë sipas sunetit të tij derisa të ketë natë dhe ditë në këtë gjithësi. Të ndërshëm besimtar, jemi në ditë të çmuara të Dhulhijhës, në ditët e haxhit, e një obligimi, një shtyllje të islamit që është kurora e shtyllave dhe që është kurora e besimtarit, atij të cilit ekonomikisht, psikikisht, fizikisht dhe teknikisht i mundësohet me kryer ibadetin e haxhit në rregullat dhe konditat që kjo shtyll kërkon. Kjo është një ibadet që muslimanëve të mundshëm në jetë ju urdhërohet apo ju bëhet farz obligim një herë gjatë gjithë jetës. Dhe ibadetet tjera janë ato që i dim, 5 herë për të falë namazin brenda ditës, çdo javë për të falë namazin e gjumaz, çdo muaj të vitit që e prezantojmë të Ramazanit më agjëruar, dhe sa herë kemi pasuri që e kalon vlerën dhe shumën në nisabet për të dhënë zekatin, ndërsa haxhi vetëm një herë në jetë. Një prej 5 shtyllave, të këti dini që ne i përkasim, e që kjo fe ndërtohet mbi to, pra është edhe vizita e vendeve të shenjeta e Qabës, e Arafatit, e Muzdelifës dhe e Minas. Këto levizje në këto ditë kanë qenë të stolisura me njerëz nga të gjitha anët e botës, nga në gju dhe në gjyrat të ndryshme, nga pozicione të ndryshme, dhe nga situata dhe rrethonat e lloj-llojshme që njerëzit kanë gjithandej në përbot. Por haxhi, të gjithë i vënë në binarin e barabartë, të gjithë rob të përkushtuar para të madhit Zot, dhe të gjithë me destinim të vetëm që lutjet e tyre të bëhen të pranuara te i madhi Zot. Prandaj ky ibadet ka shijen dhe ka të veçantën e vet për dallim prej ibadeteve tjera, sepse është ibadet jetësor dhe është ibadet i mundimshëm me lodhje, me raskapitje edhe i kushtueshëm me para, po edhe me fuqi fizike shëndetësore të njeriut, sepse të gjitha këto kushte duhet të jenë ato cilat përmbushen
dhe që njeriu ta fitoj të drejten statusin e kryjes apo bërjes e haqit në kohët e caktuar, në vendet e caktuara dhe me veprimet e caktuara dhe me mbrojtje të gjithanshme që gjuha ti, syri ti, veshi ti, dora ti, këmba ti, asesi të kalojnë kufit e së ndaluarës. Ato që i kanë të ndaluara, do t'i ndalojnë me dhunën e ligjit të tyre shpirtror, duke ndaluar gojen nga fjala keqe, dorën nga dëmi, këmba nga të shkurit të tje ku nuk duhet, veshi nga të mos dëgjuarit asaj që është e papërshtatshme, dhe syri për mos të parë atë që nuk është e lejuar, dhe gjuha për mos shijuar atë që po ashtu nuk është e lejuar. Prandaj, vizitorët, apo haxhinjet, në këto rrethana dhe në këtë situatë, janë njerëzit më të pastërt dhe më të ndershëm që me qenjen e tyre dalin para të madhit Zot. Me të gjitha ato që kanë në jetë, me pasurinë, me shëndetin, me largimin nga luksin, nga jeta, nga standardin, nga familja, nga puna, nga shoqëria, nga gjithçka tjetër. Dhe vetëm e vetëm që të jetë i vetmuar në atë që trupi i tij, shpirti i tij të jetë i destinuar për adhurim. Dhe kështu miliona njerëz nga gjithë bota këto ditë i kanë kaluar dhe joni as që ne të bëjmë lutjet më të mira që Allahu xhallashanuhu atyre tua këtë pranuar dhe të tjerëve që se kanë vizituar këtë shtëpi, këtë qabe të shenjit të të madhit Zot sipërfaqen e tokës që ta vizitojnë hera dhe tjera inshallah. Prandaj festa e Kurban Bajramit në lidh në relacionin e largët drejt qabës, edhe kur jemi ne në shtëpit tona, sepse ne namazin e falim në drejtim të saj, lutjet i bëjmë në drejtim të saj, dhe drejtohemi gjithherë nga ana e saj, muslimanët pra të gjithë botës, drejtohen në drejtimin e saj. Kështu që lidhshmëria me qabën, shpirtërore, është në vazhdimësi me ne, por fizike dhe konkrete është e obliguar një herë në jetë për çdo musliman të mundshëm që mundet me arrit me plotësuar të gjitha ato rrethana që i kërkon ibadeti i haxhit në këtë udhtim të largët varësisht prej zonës dhe vendit ku jetojnë muslimanët sipërfaqen e tokës. Sidoqoftë, ditët e Bajramit janë ditë feste, janë ditë kënaqësie, janë ditë gëzimi për haxhinjet në radhë parë që kanë kryer ibadetin, kurorën e ibadetit, ibadetin më të dashur të i madhi Zot, po edhe për neve këtu që kemi bërë namazet, kemi bërë namazin e Kurban Bajramit, kemi bërë prerjen, therjen e kurbanit, kemi bërë sadaka, vizita dhe gjërat e tjera të ndershme dhe të mira, të cilat nuk i kemi bërë më parë, dhe për cilat unuroj që t'i bëjmë, po me kalimin e festës nuk është më e njëjta situatë, nuk është më i njëjti ambient, ose i njëjti përkushtim për vizita dhe për zjarret dhe për humanizëm dhe për bëmirësi të tjera të ndryshme që ne mund t'i bëjmë. Prandaj, festat dallohen me ashpërsimin e levizjes se njerëzve në të mirë, ku nga rendin për të bërë punë të mira dhe për ta zbukuruar vetë vetën me madhështin e sadakave dhe bëmirësive të lloj-llojshme që ata bëjnë. Por kjo shkollë e këtyre ditëve të festës uroj që të jetë një shkollë, një mësim, një praktikë që ne mos ta harrojmë edhe ditëve tjera në vazhdimësi, dhe kur të vinë festa tjera, bajrame tjera, të jemi akoma më solidar, të jemi akoma më të fuqishëm, të jemi akoma më bujar dhe akoma më njerëz që bëjmë përpjekje për të rritë investimet në rrugët në të cilat ne mund të bëjmë investimet të tilla në këtë botë, e të cilat edhe këtu na kthehen të shumë fishuara, po s'ka dyshim që ato do të na kthehen me sevapët e tyre në ditën e gjykimit, kur të ringjallemi dhe të rikthehemi për të dhënë llogari para të madhit Zot për veprat e jetës që kemi kaluar në këtë botë. Prandaj veprat e mira janë dëshmia dhe janë avokati i cili na mbrojnë dhe kërkojnë shpërblimin nga i madhi Zot për ne nëse ne ato i punojmë në këtë botë. Kështu që festat janë një motiv dhe një sebeb që në këtë drejtim na mësojnë dhe na ushqejnë që të bëjmë këto mirësi, dhe kjo mirësi duhet të jetë ushqimi i shpirtit të yni i përgjithmonshëm. Unë duke lutë Allahun xhallashanuhu që këto ditë që kemi kaluar, të kenë qenë ditë
të mira dhe të kenë qenë ditë të pranuara, të kenë qenë ditë të shpërblyara me sevapet e Madhi Zot. E lutë Allahun xhelaluhu që të na bëj të jetojmë një jetë të qetë dhe të rrim besnik në adhurimin e Tij dhe të ashtojmë dashurinë për të adhuruar Madhrinë e Tij dhe për të qenë të drejtuar gjithmonë në kërkim të mbrojtjes nga Madhria e Tij dhe në kërkim të faljes se gabimeve tona po ashtu nga Madhria e Tij. Ajo që ditët tona mua personalisht po më shqetëson e vendit ku jam këtu është prezenca e pakt e njerëzve në për xhami. Unë me keqardje duhet ju them, në vitet kur komunizmi, socializmi ka qenë kulminacion, ditët më të mira të epokës e vetë, 74, 75, 80, për ditë Bajramit, kur pëthuj se në Shqipëri ishte feja ndaluar, e këtu sulmohesh në ata që ishin fetar, xhamin për namaz sabajt e kemi pas plot me xhamat. Këtë Bajram, tre rreshta si kemi pas plot, as 70 veta jo. Kjo pa kujdesi, i kushton qillit edhe tokës për mos respektimin dhe për mos prezencën tonë në atë që Allahu po na ftonë. Më kanë thonë, kur e kam diskutuar me njerëzit, se muslimonët e këtij vendi kanë prenotuar hotelet e bregdetit shqiptar dhe të vendeve tjera për të shkuar atje për të kaluar Bajramin. Unë duhet ju them ju, deti dhe bregdeti janë çështje të mira, me shfrytzuar për të mirë, por nuk janë peligrinazhi që po e quajnë këta moderne tani haxhin peligrinazh, unë po e quaj peligrinazh të detit, me shku për Bajram atje dhe me u rrezatua dhe me u cullakua dhe me bë tëna ato të zeza e me mbyll shtëpinë dhe me mbyll kënakun e tij dhe me ik prej bereqetit të Madhit Zot. Kjo është tmerr. Muslimani me mend në kokë, me marr gruan, fëmijët dhe me lanë derën dyrë, mos me lejuar me hy me laçet e Bajramit, e festës shtëpinë e tij. Dhe me shkua atje, është absolutisht e pa dëshiruar. Tjetosh, si shka, e të vdesish si muslimon, nuk ka. O do tjetosh muslimon me vepër, me punë, me atë që është jotja, o për ndryshe, nuk i e që duhet me qenë. Mos e genje, mos e raj vetë vetër, mos e mashtrov vetë vetër. Dita gjuma, është obligimi çdo mashkulli musliman me e falë namazin e gjumas. I çdo burri. Dhe neve, bëjmë një komision për këtu tre veta dhe dalim, cilin do restorant, cilin do kafe, qytetin tonë, nëse s'ka ma shumë gjumas e që jemi këtu, ju merë në pushkën e më vrani, halal ju qëllë gjaku. Prandaj përpjekjet për qenë vetë vetja, dhe për qenë e që duhet me qenë, sa është e imja për t'ju forë dhe për t'ju bërtit juve dhe për t'ju sikletuë me ju dhe për t'ju shqetsuë ju ose për t'ju stresuë ju, njëtë në gjë duhet t'a bani ju me njërzit tuj që ju i njithni. Edhe mund ka rastis dhe më rastis shpesh, po edhe juve. Deri të dera gjamis, vim me dikant dhe kur i thush në gjamis, thot, ti hec, babahor, që në përshkek nej. Edhe juve me siguri ju ndodhë kështu. Por një gjë do të dim, se të tillët njerëz në ditën e gjykimit, do të na rrokin zvarë për kambe zhag, për të na futë në xhehenem bashkë me ta. Për çfarë arsye? Për arsye në vetme do të thonë se ti ke qenë të shku në derë xhamis, pse s'më këra shuplak mu, pse s'më këra grusht hun dhe mu, me marë me zërë, me më futë aty, a peshe ku për shkoj, unë për di që më xhehenem. Pra nda jeta është ëmbël me dashtë, po mos mendoni se kemi me jetu për gjithmonë. Kush sot, kush nesër, kush pas nesër, do të në rëmbej vdekja. E kur dalim atje, do të kemi të vështirë balafaqimin. Edhe me kryusin, me përëndin, po edhe me njerëzit, që nuk kemi marrë me ta, për me i shërua shpirtrat e tyre. Po në pozitet, në internetet tona, pas ka ardhë, një profesor e pas ka pranuar natën e Bajramit një ditë apo dy përpara, fenë krishtere kë ka bërë katolik.
A një fakt s'ka qenë musliman fare, se s'ka një kur në gjami hiq. Po këta që trumbetoj se përbëjnë diçka, gjë se muslimani e kanë konvertua ndej. Jo, a i s'ka qenë kërkund hiq. Para pak kohë, në Afrikë, që ka qenë zëzacion i haqit këtë vit, një prift, një pop, i kishës, një vendit afrikan atje, e ka pranuar islamin dhe e ka pranuar tanë gjemati i ti. Me qinda dhe me mija njerës, me rrethet e tana. Edhe kush nuk e bënd të madhe këtë punë, e një shqiptar që ka bo katolik, ko ka këthyje në gjenezën e të pardhe. Ju kam thonë dhe po ju thonë prapë. Mos e damtoni shpirtin dhe vlerën tuaj. Se gjeneza e të pardhe është Ademit alayhis salam. Ademi është musliman. Isa është musliman. Musa është musliman. Ibrahimi është musliman. Këtë janë musliman. E këta që po trumbetojnë historikisht se po kthehen në fejën e parve, historikisht, historia në mësën që feja të parve ka qenë ortodoksizmi, feja e shkive, dhe katolikët janë ma vonë. Po dënë mu këthuje ma heret, këtheu atë janë rajë. Po dënë me shku ala ma heret, këtheu në paganizëm. Ku s'ka pas feje fare hiqë. Ku kanë jetuar njerëzit si kafshet, paralel me ta. Dhe mu për më shqetson, mos angazhimi hynë për të ambrojt vetë vetën ton, identitetin ton, me të cilin ne jemi. Dhe të cilin duhet me mbajt fort. Dhe farë këti identiteti, jo ne muslimane që e thomë, po e kanë thonë, priftrind katolik shqiptar, falë islamit dhe muslimanve, kanë betë gjua shqipe dhe shqiptarët, kanë betë këta që jam, dhe po mos kishtë qenë islami, dhe po mos kishtë qenë muslimanët, nuk do të ishim këta që jemi. Prandaj historinë dhe rrëfimin duhet lexuar drejt në festat tona, në ngjarjet tona, në ndodhit tona dhe në gjitha ato që jeta jon i shijon dhe ne ecim në përte. Prandaj besimtarë të ndershëm, ejani ta vendojmë gishtin kokë e të shohim çfarë kemi bërë për vetveten, çfarë kemi bërë për vllahën, për mikun, për shokun, për atë tjetrin dhe këtë tjetrin. Që edhe ai, edhe ti dhe unë, që t'jemi bashkarisht në gjennetet e të madhe të Zotë në ditën e gjykimit. Kjo është bukuria, dhe kjo është vëllazëria islame, dhe kjo është shija që neve po na mungon, që nuk po e shijojmë. Prandaj përplasjet dhe urrejtjet dhe qejfet e modernitetit që po na gëlltisin gjithandej, nuk ban me qenë ato ushqimi ynë moral shpirtënor, kulturor e civilizuos, sepse ato janë degenerime, shkatrime të vetë jetës, të vetë vlerës, të vetë moralit, të vetë familjes, që familja është të shenjtë dhe është obligim i çdo krye familjari që më u kujdes për familjen e ti, për moralin e familjes e ti, për ushqimin e familjes e ti, për kulturën, për gjithë shka tjetër që ka të bëjmë me familje. Prandaj këtu, sikur ne kemi ngrit duart, dhe gjithë shka posilet me ne dhe po bënë me ne qëfar po donë vetë koha dhe situata dhe të tjeret që donë me napatë të ndarë dhe të përqarë. Unë uroj që të kthjellemi, të këndelemi dhe të rekemi pasësaj që Allah është i knaqur dhe jeta jonë bëhet e lumtur dhe ne të shpëtuar e të mbrojtur në këtë dhe në botën tjetër. Dhe uroj që ne të ndalojmë vetë vetën nga kjo katandisje e pa krye, e pa udhë, qëfar del për para vetë në bënë. Nuk është vlerë, nuk është bukuri, prandaj besimtarë të ndërshëm. Ky din që i përkasim, mos mendoni se shkatrohet ky, dhe ju bëhet qefi armiqve se po shkatrohet ky din. Jo. Me mira njerës, ju thash në Afrikë, janë bo musliman. Dhe bohen ma shumë se sa Kosova jonë që ka banor krejt, brenda vitit musliman gjithandej në përbotë. Nuk bëhet kiameti. Po unë nuk kam qef populli im me qenë populli i gjehnemit. Unë s'kam qef. Prandaj edhe po flas.
Nuk kam qef. Askush me përjetua zjarin, flakën e gjehnemit, azabin e ti. Dhe për këtë dëshirë, të gjithë ne bashkarisht duhet përpiqemi. Me vetveten, me familjet, me fëmijët tanë, që nga vegjëlia, për t'i rritë, për t'i edukuar dhe për t'i sjellë aty ku duhet, dhe për t'ju dhënë kënaqësinë e jetës dhe shijen e saj, që ta jetojnë ëmbël këtë botë, e mbi të gjitha, ëmbël ta përjetojnë ditën e gjykimit dhe shpërblehen në xhennet. Allahu xhallashanuhu mundsoft udhëzim të mbar për të gjithë ne, dhe mundsoft që ne me dashuruar dhe me përçafuar fjalën e tij dhe me ndërtuar vetveten tonë sipas urdhrit të tij. Përfundimisht, e gëzofshi Bajramin, paqë i mirësi gjithmonë në familje tuja, në punë tuja ku jetoni, ku punoni, ku veproni, dhe mbi të gjitha, paqë i bereqet në angazhimin tuj për shëndrit, fjalat madhe Zot, moralin tuj dhe në ambientet ku ju jetoni. Allahu e baft nderin e ti të pashkputur mbi këtë tokë, mbi këta njerës dhe mbrojtën e ti elshoft mbi njerëzit që ata adhurojnë, ata e njohin dhe ati mbështeten dhe prej ti falje dhe ndihmë kërkojnë. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.